Pagesa nga qeveria, edhe sikur asnjë avion të mos fluturonte në këtë aeroport pas përfundimit të tij. Një çmenduri. Aeroporti është me rrezik të lartë dhe kështu është aeroporti. Të ngrihesh mbi ufon për të mbushur valixhet me paratë e taksapaguesve është tmerr, është krim i shëmtuar. Të dalësh të kapardisesh si lubia që nuk më lejohet t'i vë epitete, se po ndërtojmë në Vlorë aeroportin më të madh të Ballkanit, duke dëshmuar injorancën më të madhe, minimum injorancën më të madhe të Ballkanit dhe babëzinë më të tmerrshme. Si mund të ndërtohet në Vlorë? Si, cila imagjinatë është që të mund të ndërtojë në Vlorë në një rreth që ka gjithsej banorë aktualë asnjë më shumë se 170.000? Të thuash po ndërtoj aeroportin më të madh të Ballkanit. Për të mbuluar vjedhjen e tmerrshme që ke planifikuar për të bërë. Për asnjë arsye tjetër. Po pse? Sepse bonsensi, logjika ekonomike dhe e gjithanshme imponon një ndërtim me faza. Fazën e parë, 20-30 milion, siç është vepruar me aeroportin e Tiranës, i cili mund të jetë sot në fazën e katërt apo të tretë, po një me siguri të ndërtimit të shtesave. Rritet vëllimi, zgjatet pista, zgjerohen fusha e tjerë me radhë. Por, që në fillim ab initio, duhej që aeroporti të ishte më i madhi në Ballkan. Një krim ndaj shqiptarëve ky. Një krim i vërtetë, një lloj si Kukësi. Shkoni në Kukës, e shndërruan në park voltaik aeroportin. Shkoni shifni Kukësin. Dakord, do ta ndërtosh, ndërtoje në size minimale dhe kur të shtohen pasagjerët, e shton, s'ka asnjë vështirësi. Jo, do ta bëjmë më të madhin që vjedhja të jetë maksimale. Dhe çfarë bëri? Atë që Arben Ahmetaj edhe Damian Gjiknuri nuk e firmosën sepse ishte 120 milion euro siguri nga qeveria nga takspaguesit shqiptar, Lubia e firmosi me 140 milion euro. Dhe a mund të a mund ta merrni a mund ta kuptoni ju që aeroporti që ndërtohet me 105 apo 110 brenda 10 viteve u merr takspaguesve shqiptar edhe sikur asnjë avion të mos ulet në pistën e tij, në total 135-140 milion euro. A ka njeri që mund të gjobisë përveç hajdutët që s'kanë asnjë lloj morali dhe që janë të aftë të bëjnë çdo gjë? Përpiqen jo Bexheti, jo Valoni, jo Valoni, jo Bexheti. Ç'punë ka ata? Ky është shtylla e zezë e korrupsionit, është garancia që është dhënë nga Lubi Balluku, e papërmbajtur në hajnitë dhe vjedhjet e saj, dhe që mbrohet si nga skrapi i partisë. Ja ku është. Kjo është e vërteta. Prandaj edhe këta, prandaj edhe këta, të gjithë janë vërsulur gjoja në grinje që ka Bexheti me Valonin, Valoni me Bexhetin. Po në qoftë se ata kanë grinje të zgjidhin, ata janë qytetarë privata, s'ke, nuk kanë asnjë. Ç'punë ke? Pra, janë interesa kriminale të Edi Ramës, Lubi Ballukut, Taulant Ballës dhe dhëndrit të Lubi Ballukut, djalit Sadri Abazit. Po, jo ka Lubia e ka marrë kushëririn e parë të Lubisë. Këto janë, të shifni o qytetarë, kjo është e gjithë puna. Dhe kjo ju garantoj se mënyra se si e po trajtojnë këta. Nuk po hyj unë fare kush ka drejt prej atyre dyve, kush nuk ka drejt. Jo, absolutisht. Se unë jam i, jam i lirë nga ky problem për, edhe për faktin tjetër, e kam denoncuar i pari dhe jo një po shumë herë, si një aferë të tmerrshme korruptive. Tani, shof që në qoftë se djegësi i Tiranës, në djegësi i Tiranës, u vodhën parat dhe ai nuk u hudh një tullë, në aeroportin e Vlorës janë premtue 140 milion euro edhe sikur një avion i vetëm të mos ulet në pistën e tij gjatë 10 viteve të para.